Kandidati i koalicionit Shtëpia e Lirisë për kryetar të bashkisë në Durrës, i është drejtuar qendrës së votimit në ambientet e shkollës Nën Tereza para ditën e sotme për të votuar, i shoqëruar nga prindrit dhe bashkëshortja. Në përfundim të procesit, në mesazhin për mediat, kandidati Muka ka thënë se sot është dita kur hesht politika dhe flasin qytetarët. Mirëdita të gjithëve, është ai do thoya dy fjalë, është dita kur hesht politika dhe flasin qytetarët. Ftoj të gjithë bashkëqytetarët e mi, Durrësak, të dalin masivisht të votojnë sepse është dita e tyre, është dita kur ata me votë vendosin kush do të jetë kryebashkiaku, kush do të jetë qytetari i parë i Durrësit për këtë periudhë të cilën qytetarët do vendosin. Ju falenderoj.